Përshëndetje miqë të emisionit Mirage. Mirë se po takohemi edhe këtë herë së bashku, ku ekipi ynë edhe këtë të premte ka përgatitur materiale mjaft interesante për gjithë juve. Një falënderim i posaçëm shkon edhe për bashkëpunëtorët. Selma dhe Kaci për grimin dhe flokët, Nërik Uka e për veçën time sot është për kujdesur dyqani Wowën në Prishtinë. Materiali parë për sonte ka të bëj me aktorin Fatmir Spahiu, i cili vjen në emisionin Mirage për të na treguar më shumë detaje rreth punës së tij si moderator, planeve të tij si aktor dhe jetën familjare. To dhe shumë detaje të tjera i ndjekim bashkë në materialin e përgatitur nga Malinda Vitia, e ju mos harroni që për gjitha lajmet e fundit të klikoni portalin lajme.net. Pis, ta tjetim me shku! Pi, që do macat e sari ta dy gjush më nërë? Zemrat e publikut i fitoj me rolin e Okit tek seriali Kafeneja Jon, e akoma vazhdan të jetë aktiv me projekte të ndryshme për njerëzit që e duan. E filmat janë projektet më të afërta të Fatmir Spahiut. Ja, maj lëps, ja, maj lëps! Përveç emisionit ku ju e nison të misafir, unë jam duke u bërë gati që në këtë verë të gjiroj dy filma, realisht tre filma, ose katër, jo, po flasë dy filma ku jam në cilësin e producentit, a është filmi i Lyricum, që do të gjirohet në Itali dhe në Bosnje, është bashkëprodhim i Italis, Slovenis dhe Kroacis, po, dhe produksionit Buka, produksionit tim. Jam shumë i lumtur që në këtë film, përveç meje, ku unë kam një rol të vogël, diku një 2 ditë gjirim, janë edhe një parafërsisht 10 aktorë kosovar, që do të marim pjesë në një projekt, mund të them, ndër më të mëdhej që ka gjiru ndë njerë Kroacia, e që i dedikohet një rëfimi për Ilirin, për fiset që ka njëtu në Dalmaci, e ku pjesa i lirve do t'jene lujtun prej shqiptarve të Kosovës. Edhe kjo është, si me thonë, një satisfakcion shtes për mu. Filmi dytë ku njëm vetëm producent është Sirin, është një bashkëprodhim në mes Malit Zi, Kosovës, Shqipëris, Bosnjës dhe në pritje të Francës në Mazgaboj. Ky film do të gjirohet në vjeshtën e këti viti, nëse nuk ndërën diqka, unë shpresoj të mos ndërëj. Pastaj, para ca dite, producenti dhe kryusi filmave Zonjusha dhe Diamanti është në pregaditje të një pjesët të tretë të këti projekti, është fjalla për Besart Slamnikun, më kaftu që të luaj njonin prej roleve, edhe ajë si duke dhe të gjirej këtë verë, dhe projekti tjetër është një film i metrajit të shkurt, një regjisore të re, ofertën e së cilës e ka marë sëtë, dhe këto jënë projektet filmike cila do të realizohen të gjitha tunis prej pranverës dhe deri të themi vjeshta e vanshme. Natyresht, ideja është që edhe kjo projekt në të cilin jyri misafir të vazhdoj, të pakten deri për vit të ri, atër kur edhe skadon kontrata ime me televizionin e Kosovës, këto jënë punt, po mdo këtë bodhë. Punën e moderatorit, a i thot se ka bërë qysh mëti duke u dhequr emisione e festivalet të ndryshme dhe konsideran se kjo pun mësë mire realizohet nga një aktor. Prej fillimeve të mija, pra prej vitit 99-2000, kur unë shfaqim në për televizionet tona, prezentimin apo u dheqin e programeve të ndryshme, në gjarive të ndryshme, e kam konsideru si një pun të cilën duhet me bo një aktor. Aqë ma tepër, kur flitet për një late night show të këti formati, të cilin nuk e kemi zbulu në shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët në përgjësi, është një format amerikan, ku mbit gjitha përveç hostit, Niko Qirit, ati që prezentan, shumë që kanë varët dhe prej mysafirit që vjen. Me thonë drejten, prezentimin, apo këtë Nikor Qirlëkun që e bëj, nuk e kom, si me thonë, nëse e këthejmi në moderim, kështu në si profesion klasik, nuk e kom profesion, po është një diçka që unë e du, është të vërtet që përdalim prej filmit, serialit,
edhe pjesëve tjera ku ti duhet jesh, punëve tjera ku ti duhet jesh aktor. Ky format të lodh pak më shumë, të shtjerron pak më shumë, sepse është 3 herë në javë, është live, është përgjësi jashtëzakonisht shumë e madhe. Po unë mendimin e Radio Televizionit Kosovës, mendimin e një stafit mirë që e kam, ja dalë disi. Tek publiku, a i njët si aktor e si i til, Fatmiri thot se do të vazhdoj të njët edhe më tutje, pavarësisht angazhimeve në moderem. Unë edhe nuk du me unë njoftë në ndryshe. Unë jam edhe producent filmash, serialesh, dokumentarve e tjera, po asnjëherë nuk isha pas qef që ky popull ose njerëzit që na ndjekin, që na shikojnë, me mjoft ndryshe pos si aktor. Edhe punën të cilën e bëj edhe në këtë emision është punë aktori, pra aktori duhet me kriju karaktere, me sjell personazhe të këndshme, por duhet me udhëheq edhe një program televiziv, sepse është pjesë e profesionit tonë. Këtë sezon të emisionit, aktori thot se kanë filluar me këmbë të mbarë dhe se deri në fund të vitit shpreson të rritet edhe më shumë si format. Unë dhe bashkëpunëtorët e mi, po edhe njerëz në menaxhment, shpesh kemi vërejtje për aspektin teknik, për dëshirat tona se si ne do të donim të dukej ky emision. Unë e muj me thonë që kjo sezonët të cilën ndodhemi është teknikisht largë ma përpara dhe largë ma mirë, sepse në krasim me sezonën të cilën e kemi pas ma heret, dy sezonën në të cilat unë jem ndodhë ma heret. Mirë po, unë jam shumë kërkus, dëshirat e mija jonë akoma ma të mëdhaja, dhe unë besoj që deri në përfundim të kontratës, kjo emision do të rritë të dhe më shumë edhe teknikisht, edhe në kërkes, edhe artistikisht, edhe si skenar. Në mos të harrojmë, ne pothuaj se për çdo natë i sjellim 2-3 këngë të riaranzhuara, ritë përpunuara nga bendi Radio Televizionit Kosovës dhe tash nga dy këngëtarë rezident, Albina Kelmendi dhe Fatoni Sufi, që për mua janë dy yje shumë të rëndësishme që në ngritje e sipër. Dhe kretë kjo është krimi një arkivi edhe një pasunie të madhe për vetë Radio Televizionin e Kosovës. Vërtet, në rrethana herë të përshtatshme e herë jo teknike, ne bëjmë një punë jashtëzakonisht të madhe dhe jam shumë i lumtur për këtë fakt. Sa i përket serialit Kafeneja Jon, Fatmiri thot se epizodi i vitit të ri ka qenë një dhuratë për ndjekësit e këtij seriali dhe se njëherë nuk ka diçka konkrete, por që të gjithë aktorët janë të gatshëm për rikthim kurdo qoftë. E tërë ekipa e kemi pas ndjenjë një nevojë që ta qarrosim publikun me një epizod të gjatë e speciale, për çka të gjithë ne kemi qenë edhe entuziast, sepse kemi ndinë një farë lloj, themi, borxhi, obligimi ndaj shikuesve të shumt që ka ky serial edhe sot. Edhe unë pa modesti muj me thonë që është njëni prej projekteve ma serioze në përsa i përket serialeve dhe sitcomit në Kosovën e mas luftës. Edhe jam shumë i lumtur që edhe unë jem rrit profesionalisht edhe seriali është rrit bashkë me mua dhe me kolegët e mi. Lidhur me vazhdimin, sjelljen e ndonjë sezone të re, po apo jo, unë nuk jam producent dhe nuk jam kompetent. Mirë po, ashtu si që ndodhë në krejt botën, ashtu si që ka ndodhë me shumë seriale në botë, kështu që Kafeneja Jon është një projekt që mua dhe kolegët e mi na këthem bukfalisht në fmi, na i zgjon një far elementi mrena nesh që na bon komplet, si me thonë, budal. Dhe ne e dojmë këtë projekt shumë, edhe kurdo që produksioni e shetë që mund të rikthemi me 10 epizoda, 20 epizoda, një sezon, një të vetme, ne jemi të gatshëm, pavarësisht punëve tjera që i bëjmë. Dashuria ndaj profesionit nuk njeh limite, andaj edhe Fatmiri thot se nuk e ka problem të ruaj çfarë do lloj roli, madje edhe ndonjë eksplicit. Kam lujt, po kam dhunu në film, në filmin Agim Sopit Anatema është një skenë cilën a e ka përgjysmu, po mënoj, unë e luj një kolonel, një komandant të ushtrisë sërbe dhe është një skenë e dhunimit, ka dhe disa filma, një film tjetër të shkurt ku
kam lujt, po tash kisha lujt për shumë pare. Se fiziku nuk është më qaj i para 20 vjetë adin. Fatmir është baba i dy djembe, e zgjerimin e familjes e ka në planet e afërta. Kjo është, më ke pyt, kjo pytje e ranë shumë, sepse është debati këtyre ditve. Po, si me thonë, Zana dhe unë jemi të bekum me dy djemë, me Malin edhe Lisin. Dëshira jone madhe do të ishte, do të ndihshim, ky bekim do të plotsoj si kur ta kishim edhe në i vajzë, por edhe kështu si që jemi, jemi shumë mirë. Ata që kanë vajza, prej ty në kemi pak presion, për në thojnë, ej, bënë një qikë se qika është anë i kënej. Unë nuk kam qika, kështu që besa edhe Zana kom përshtypjen që ka nevoj që ta ketë një vajzë. Po këto jënë punë të Zotit, punë të Perëndis dhe jemi në fazat të negociatave, por jo si këto negociatat në mes të Kosovës dhe Serbisë. Negociatat tona janë shumë thjeshta dhe në fund vendosim bashkë, kështu që nuk kam ndonjë përgjigje përket kësaj pune. Përveç punës në emision, Fatmir Spahiu këtë vetë do tjetë shumë ngarkuar edhe me projekte të ndryshme filmike. Thank you.